dy momentet, njëri që vendos t'i drejtohet kushtetuesës, tjetri që vendos t'i shmanget gjykatës speciale. Bashkë edhe me ekspozent që u bët pak më parë, për kësherrin në parlament, për kaosin dhe blokimin e ti, për marrëdhënie të individëve të veçantë, apo të gjithë klasës politike, po? Me pushtetin dhe drejtësisë, ne mund të shikojmë një spirale krize, që duket se po thellohet gjithmonë dhe më shumë në Tiranë, por që pavarësisht detajeve që shtohen apo që ndryshojnë, pavarësisht puzzle-it që ndryshon, shkaku në thelb është një dhe i vetëm. Fakti që politika me detyrim, me dëshirë apo jo, kjo nuk ka rëndësi, do të duhet të mësoj rregullat e reja të bashkëjetesës me pushtetin e drejtësisë. As nuk e përjashton dot, as nuk e kontrollon dot më. Dhe tani ne jemi duke parë se si po konvergon dhe po kolaudohet marrëdhënia mes tre pushteteve. Mes ekzekutivit, legjislativit dhe sistemit gjyqësor. Ky ekuilibër i ri që është një lloj si në ato tokat e reja, është një lloj Big Bang-u. Që ka gjetur të gjitha palët ndoshta të papërgatitura, më shumë se me individ të veçantë, po teston pikërisht këtë raport të ndërthurur, të kontrollit dhe të balancës mes pushteteve. Politika në përgjithësi, sa më shpejt që të kuptoj, që përtej pendesave apo pritshmërive, do të duhet të jetoj në këtë realitet të ri, është më mirë me për të vetë. Shikoni, ka disa qëndrime të ndryshme ndaj asaj që duket se përfaqëson të gjithë reformën në drejtësi. Sot, në zhargon, në këtë kishë dhe në këtë gjami të re të shpresës së shqiptarëve që quhet SPAK, të gjithë janë të pakënaqur. I pakënaqur ka qenë Rama një vit e kusur më parë kur ankohi sepse kosa e SPAK-ut është vetëmajtas. Po. Apo Rama sërish në këtë kongres të jashtëzakonshëm kur tentoi të thotë një të vërtetë e cila është e thjeshtë por që në gojën e kryeministit me ngarkesë tjetër, kur tha që Shqipëria është republikë parlamentare dhe jo republikë e prokurorëve. Po. Po përballë Ramës që shfaqet si moderuar në këtë lloj qendrimi, është Berisha dhe të vetët kryesisht Berisha, i cili e konsideron SPAK-un si një organizatë kriminale. Për shkakun se e lidh marrëdhënien e tij me SPAK-un me vetë natyrën e institucionit. Nuk kanë asnjë shans tjetër. Që? Nuk kanë asnjë shans tjetër përveç se të ulin kokën dhe t'i përballen me gjoks sistemit të drejtësisë, të luftojnë përballë fajësisë së dyshuar të tyre, me bindjen vetjake të secilit për pafajësi. Besoj se fraza e famshme, e hershme e Ramës, dikun në vjeshtën e 2013-s, daleni se s'keni parë gjë akoma, sot, 10 vjet më pas, mund të përmendet ose mund të shkruhet si një slogan aty ke rruga e burgut, sepse për koincidencë SPAK-u e ka godinën ngjitur me burgun e vjetër të Tiranës 313, ku mund thuhet sërish dale se nuk keni parë gjakun.